Duncan! John! Ja ku qënke Bruce më në fund. Kemi shoqëri. Sa mirë. Na kishin shpifur ato ushqime të lehta, po vdisnim urie. E të argëtojmë. Ta trëmbim pa. Qetësi! Mbledhja po hapet zyrtarisht. Tani thoni të gjithë betimin. Unë jam një peshkaqen paqësor, jo një makinë ngrënëse. Na ka ardhur koha të ndryshojmë këtë imazh. Unë së pari do ndryshoj veten, peshqit i kemi miq, jo ushqim. Përveç delfinëve të qelbur. Delfinët, po, ju duket vetja kaq të bukur. Më shihni, jam një delfin, më lini të notoj, më lini t'ju shpëtoj. Them që mbledhjen ta mbyllim me kaq. Guxim, miq, guxim! Tani e keni nga një shok? Ejani. Si je? Si thua ti, Çam? Oh, e po, tani më duket se e kam bërë dhe unë një faj. Më duket. Mirë, Çam, duhet kapërcyer ky rast. Pra sillni miqtë e mi. Oh, faleminderit, or mik, shoku Çampit apo jo? Mirë, le të fillojnë dëshmitë. Po filloj unë. Unë jam Bruce. Kemi Bruce. Kanë kaluar plot 3 javë që kur hëngra peshq krejt i vetëm, por tani e kam lënë. Ti je një frymëzim për të gjithë ne. Amin. Po tani, kush do filloj? Oh, më zgjidh mua, E po, e ka radhën e o tipi aty para. Oh! Eja, eja këtu. Ç'kemi? Jam Dori. Përshëndetje, Dori. Mirë, unë nuk mendoj që kam ngrënë ndonjëherë peshk. Kjo është e mrekullueshme. Jepi kështu. Ah, jam krenare që hoqa nga shpirti.